8. Văzua din ninja. Tă urăm de bășnie ce-mi viaci, plăc ce-mi dat de lânturii planești. Te falenderoim păr de gjithi ce ke păr ne, păr sacrificat dhe mundi ce ke păr păr narito. Falë të jetë e mamit, ne jemi këtu sas. Falë edukatës dhe mirësis që ju nga dat, ne jemi këtu që jemi. Babi, ne jemi shumë krenar për ty. Ti je baba im rekullushëm, ne do të donim shumë që të bëheshim sa gjysë ma jute. I mirë, i dashur, i kretës, zemër mirë, human, që ka gjithë të redhe serial. Babi, fjallet për ty nuk më barojnë kërë, por duham që të themi që shembulli më i mirë për ne jetë. Faleminderit që ekzistat. Ju kërkojmë falje që nuk jemi pranë jush në këtë ditë e rëndësishme për ty dhe për ne. Fizikisht jemi lart, por me zemër jemi gjithmonë pranë jush. Na mungoni shumë, ju duam pa fond. Ky urim vjen nga Finlanda, nga vajza juaj Alenka, djalë jetimit dhe Ndjesa Arnella. Je gjyshi më i mirë në botë. Të duam shumë, të përqafojmë më madh urinë e babit. Falti mua, i dashur po drit në zyrë.